Do shprovova dhe shkuva në Angli e provova një 4 vite, po prapë apet me vend tonë në shkollë. Seleccionet janë mira, nuk janë të këqija, po prapë kur po vje grunin me çun me shit, 17% po vje killa. Tash dikun 4 matera është një thas ple me bleje, për grërë. Kur vje sezona për me çu me shit sidomos grumbrin a diçka, 17% po bjen kilogrami. Ata është 4 matera keni thas ple për mjaftit ora grumbrit. Ndoshta disa paregullsi, disa probleme të tilla ty të kanë ndoshta shty edhe motivu për me ik nga Kosova. Edhe vendos të shkosh në Angli. Tregon pak rreth këtij rrugtimi shkurtimisht. Çka ndodhi dhe pse u dëshprove kaq shumë nga vendi jot? U dëshprova dhe shkuva në Angli e provova një 4 vite, po prapë apet me vend tonë në shkollë. Jeta në Angli dha bashkimit përvojë, siguri dhe një horizont më të gjerë. Kum punu atje, kam edhe vllavën atje, punova po s'm pëlqej gurbeti, prapë thash në vend lindje më mirë s'ka. Cila ishte puna jote atje? Tregona më shumë çka ke po. Atje kam punu, e vllavi ka biznesin me kerre dhe ato lorje, po s'm pëlqej mua. Prapë thash në Kosovë s'ka. Pavarësisht vështirësive që ke pas, po thash ta provoj edhe një herë, se s'bëhet nomi. E provova tani që suksesi arriti në vend vetin. Për çka të vjen keq më shumë ti kur mendon ndoshta gjatë krejt jetës tënde, arritjet e tua, përmende ikje në Angli, për çka mallëngjesh, për çka emocionohesh, për çka të vjen keq ndoshta nganjëherë thu, a ku gabova, a bona mira, ke ndonjë rast, po flasim gjithmonë për bujqësinë. Wallahi, rasti më i rëndë kon çaj kur më kanë marrë luftë, ajo kon rasti i rëndë. Ajo kon rast shumë i rëndë. Se këto t'i kaluna. Suksesi më i madh që ke pas, cilin do ta cilësoje? Qof nga të nxjerrat nga qumshti, litra për qumsh, qof nga... Për qumsh jemi shumë. Sa ka qenë maksimumi që ke arrit si fermer për gjatë kësaj periudhe me nxjerr? Po dikon te 7.000 litra, 8.000 litra në mujore. Mendon se edhe ky vit do të jetë kaq i mirë? Po i mirë është edhe ky vit. Sa ka fillu, me shet që ka? Po, shumë mirë. Mundësi që të ketë një numër të tillë? Shumë mirë është. Krejt në fond, çka do t'ju thoje trive dhe trijave, e sidomos fshatarëve të tu? A ju kishte bëj iniciativë me e nis një fermë? Ja vlen me punu, veç me pritu s'bën. Nëse don, me vullnet, bo arrit çdo sen sukses. Nëse priton vëllai mos janë se dështon. E atyre që po ikin në mërgim, pse më mendaj në Kosovë? Çka është e rëndësishme? Ata shkojnë e provojnë pak, po prapë se në Kosovë s'ka kërkon. Kosovë ka shumë të mira. Vend lindje, fullit shëp, ati ka të natë mjetë, po vend huji. Historia e Bashkim Ramiqit dëshmon se kur dashuria për vendlindjen bashkohet me punë dhe guxim, suksesi nuk është vetëm arritje personale, por frymëzim për të gjithë ne.